Jezusi i tha Shën Faustinës: O sa të mëdha hire që do t'i japë shpirtit që do të lutet në ruzarin e mëshirës hyjnore. Mëshira ime do ta përqafojë atë dhe do ta mbrojë gjatë jetës së tij dhe veçanërisht në orën e vdekjes. Priftërinë do t'ua rekomandojnë mëkatarëve si një mjet përfundimtar shpëtimi. Ruzarja e mëshirës hyjnore. Unë besoj në një Hyj, Atin e Gjithëpushtetshëm, Krijuesin e qiellit dhe të tokës, të gjithë gjërave të dukshme e të padukshme, dhe në një Zot, Jezu Krishtin, Birin e vetëm të Hyjit, të lindur prej Atit përpara të gjitha shekujve, Hyj prej Hyji, dritë prej drite, Hyj i vërtetë prej Hyjit të vërtetë, i lindur jo i krijuar, i një esence me Atin, nëpër të u bënë të gjitha, për ne njerëzit dhe për shpëtimin tonë, zbriti prej qiellit dhe u bë trup me anë të Shpirtit të Shenjtë, në kraharorin e Virgjëreshës Mari dhe u bë njeri. U kryqëzua për ne nën Ponc Pilatin, pësoi mundime e u varros. U ngjall të tretën ditë sipas shkrimeve, u ngjit në qiell, rri në të djathtën e Atit. Përsëri do të vijë me lavdi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, e mbretëria e tij nuk do të ketë mbarim. Unë besoj në Shpirtin e Shenjtë, Zotin që jep jetën, i cili del prej Atit e prej Birit, që bashkë me Atin dhe Birin nderohet e lavdërohet, që ka folur me anë të profetëve. Unë besoj në një kishë të vetme, të shenjtë, katolike apostolike, rrëfej një pagëzim në ndjesë të mëkateve dhe shpresoj ngjalljen e të vdekurve dhe jetën e amshuar. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, U bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot. Na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, dhe mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirplotë, Zoti me ty, E bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, Nënë e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë, Zoti me ty, E bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, Nëna e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, Nëna e Temzot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. At i përjetshëm, po të ofroj trupin dhe gjakun, shpirtin dhe hyjninë e Birit tënd më të dashur, Zotit tonë Jezu Krisht, në shlyerje për mëkatet tona, dhe mëkatet e gjithë botës. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, Ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. At i përjetshëm, po të ofroj trupin dhe gjakun, shpirtin dhe hyjninë e birit tënd më të dashur, Zotit tonë Jezu Krisht, në shlyerje për mëkatet tona dhe mëkatet e gjithë botës. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, Ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, Ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, Ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. At i përjetshëm, po të ofroj trupin dhe gjakun, shpirtin dhe hyjninë e birit tënd më të dashur, Zotit tonë Jezu Krisht, në shlyerje për mëkatet tona dhe mëkatet e gjithë botës. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, Ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, Ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. At i përjetshëm, po të ofroj trupin dhe gjakun, shpirtin dhe hyjninë e birit tënd më të dashur, Zotit tonë Jezu Krisht, në shlyerje për mëkatet tona dhe mëkatet e gjithë botës. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, Ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. At i përjetshëm, po të ofroj trupin dhe gjakun, shpirtin dhe hyjninë e birit tënd më të dashur, Zotit tonë Jezu Krisht, në shlyerje për mëkatet tona dhe mëkatet e gjithë botës. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Nëpërmjet pasionit më të dhimbshëm të Jezusit, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Ati i shenjtë, i shenjtë i plotfuqishëm, i shenjtë i pavdekshëm, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Ati i shenjtë, i shenjtë i plotfuqishëm, i shenjtë i pavdekshëm, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. Ati i shenjtë, i shenjtë i plotfuqishëm, i shenjtë i pavdekshëm, ki mëshirë për ne dhe për gjithë botën. O gjak dhe ujë, që derdhet nga zemra e Jezusit si një burim mëshire për ne, ne besojmë në ty.